Abdullah ibn Mesudi ka qenë talebja e pejgamberit sasem. Abdullah ibn Mesudi ka thonë: El ghina'u yunbitu nifaqa fil qalb kama yunbitu al-ma'u al-baqal. Tha Ibn Mesudi tha kështu, tha konga është që e mbjell munafik lëkin zemër, ashtu si që e mbjell dhe kultivon shiu bereqetin. Pra konga është e til që e ushqen zemrën dhe e ban zemrën ati personi që ta shijon, edhe si të shijon munafik lëkin, ashtu si që e rrit shiu bereqetin. Konga është ajo e cila e ban njeriun që të largohet prej rrugës Allah subhanahu wa taala. Ibn Qayyim Jauzi rreth kësaj fjale ka fol gjanë e gat, pasi që neves na premton koha, kush ka dëshirë i kthehet në librin e atij Ghathatul Lahwan, pas faqes 380 në vëllimin e parë gjen fjalë të bukura dhe të amla që i ka thonë Ibn Qayyim Jauzi, e ne vetëm di fjalë i kemi shkoqit prej fjalëve të tij të amla dhe të ndershme që i ka thonë rreth kësaj fjale. Si ka mundësi konga ta kultivon dhe ta mbjell hipokrizin, apo si ta mbjell munafik lëkin zemrën e besimtarit. Ka thonë Ibn Qayyim Jauzi në këtë mënyrë, tha kur e shef një njeri i cili lexon Kur'anin e Kerim, i cili fal namaz, edhe fytyra e tij shkëlqen, tha nëse e takon ata pas një kohë, e aja ka fillu me ndëgju konga, tha qka vëren në faqet e ti, apo qka vëren në fëtiren e ti, tha e shef mas paku që aj nuk knaqet duke ndëgju Koran, nuk i pushon zemra ku lexon fjalët e Allah subhanahu wa taala, kur fal namaz, aj ndoshta fal namaz, tha mirë po nuk është i knaqën namazin e ti, nuk ndjen ambëlsir namaz duke u fal, tha e shef tirën e ati se ju ka shëmtu, tha dritën që e ka posedu Allahu subhanahu wa taala ja ka mor, për shkak se kia ka fillu me ndëgju edhe Kur'anin e shejtanit dhe Kur'anin e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj Ibn Qayyim Jauzi tha, s'ka mundësi që të bashkohet fjala Allahut dhe fjala armikut atij me një zemër. S'ka mundësi që të bashkohet fjala e Kur'anit Kerimit edhe fjala e shejtanit me një zemër. Tha nëse mundet që aj të ndëgjon dhe kong dhe Kur'an, tha vallaj, s'aj edhe me qenë se ndëgjon Kur'an, vallaj, tha nuk e ndin ambëlsirën e Kur'anit Kerimit, edhe aj ndëgjon Kur'an, ndoshta dhe këndon Kur'an, mirë po prej ati Kur'ani s'ka mundësi me përfitu, për arsye se edhe fjallën e armikut Allahut e ka bashku. Këto fjallët nuk janë fjallët e mia, po këto fjallë janë të Ibn Qayyim Jauzit, i cili na ka cek këtë liber edhe ka fol edhe ma gjën e gatë.